ke emrat e tu. Emrat e parashikimit. Jo, te. Pastaj dalim ke emrat. Dhe ngjarjet e mundshme. Sigurisht me emra. Më fal, Arion, të lutem, po ma merë kështu në mënyrë të drejtë për drejtë si që po ta them. Ndërkohë që flisit, disa herë më vinde të teshtia. Nuk e bëje se do të thoshe, dikush thoshte e shëndetë dhe unë do thosha fjale vërtet, ajo që thot Arioni, e mbajta. Tani të vazhdoj dhe njëherë. E kene detyruar të mbajtë teshtit. Ajo që ka, po ndodhë, dhe prandaj ju thash, ky lloj e komunikimi i dy njerëzve të cilët e kanë drejtuar këtë vend, apo e kanë sunduar më qartë, pikërisht sepse janë më të zotë se të tjerët, vjen nga kjo lloj tandem. Ma shpjegoni idenë tuaj, kë quani qeveri teknike që Rama po jep pak nga pak Berishës? I pari kërkon qeveri teknike dhe Rama ja refuzon, dhe Rama po krijon, po se ndërton pak nga pak një qeveri teknike, Pa pesha politike. Tani, ai e ka luksin në një ndeshje që duket se është e paracaktuar se si do dalë vitin e arshëm, që të luaj dhe me figura të tilla. Po, çfarë po merr në këtë rast Sali Berisha për shembull me Piero Bëngun, për të cilin bëri thirrje që autoritetet greke të vinë të arrestojnë? Çfarë ka marrë në këmbim Sali Berisha në këtë rast, meqense i quajtët dy profesorët që të tjerët i lënë në hije dhe eklips informativ? Të mos merremi me detaje të tilla dhe të mos e lexojmë doktorin në mënyrë lineare. E tha kështu dhe thot këtë. Doktori është ai guri i Bilardo, si diku godet, po në destinacion apo në vrim. Lezojni ju për mes kësaj skeme, më thoni çfarë merr. Atë që kërkon pra. Ashtu si kundër palët u ndanë, qoftë edhe me kodin zgjedhor, në paqe të plot. Njëri rimori dhe një herë garancinë se do të jetë kryeministër edhe mandatin e arshëm, tjetri mori garancinë, hipotekën, megjithëse hipoteka që do jetë në arrest edhe problematike vitin tjetër. Që do jetë tre muaj të tjerë në arrest shtëpie. Është problematike, ju ja them edhe atë. Dhe ky është informacion. Cili? Se do të jetë në arrest shtëpie. Po është tjetër që ka një argument zyrtar në të drejtim, që ose kene një informacion të informacion, atë ishe me libri jukarë, ose është konspiracion këj po. Në Tiran, jo se s'ka konspiracion, është informacion. Në Tiran asë njërë nuk është ashtu si që duket. Presim, se gjërët... Asë gjukata të kjerë ashtu si që duket, po kërë. Disi janë, do t'ju atëm, do t'ju atëm. Disi janë ashtu si që duket, po. Mu ashtu si që duket, janë. T'ju a heqë kuriozitetin. Na heqë po ju presim. Atëhere, etimi nuk është zgjatur, të një që t'kuptoni diqka. Se thuhet 4 vjetë në tim, qëfar është bërë, së është tirur njërën tjetërën. Klubi Partizani, në qëfë se do të flisim me gjuhën e peshkatarëve, dhe më qështje dosje e Partizani, të është vetëm një karem për të njësër një qështje penale. Dhe si kunder ndodhi në rastin fatkeq të ishë zëvëndës kryeministrit, u nisë një qështje penale në ngarkim të ti dhe u bë hetim pasuror. Këto tre muajt nuk kanë të bëjnë me numurimin e tullave të 19 kullave atje, apo për mënyrën se si është apur gropa, si është ndërtuar. Po, me qëfar atë? Unë besoj që ka të bëjnë me... Ke informacion apo ti besoj? Etimit besoj. Pa informacion. Ku ishte informacioni? Dëgjova një dy kanarina rrugës, mu dukë se ishte... Mirë, na i cëtoni kanarina dërë në fërë. Po, i qofë se flet me kanarina... Dëgjova, më pëlqen shumë. Po, kjo e bukur kjo aty në fund. Nuk është tek numërimi i katëm dhe mënyra se si është ndërtuar. Informacioni është që ka një hetim të thelluar. Pasuror. Pasuror për zotin Berisha dhe njerëzit e tij. Prandaj u bë kjo 4-3 muaj. Unë besoj se është kjo arsye. Beson shumë gabim, sepse unë besoj se kjo është. Jo, nuk e një fare. Në çështjen dhe hetimin e SPAK-u si funksionon. Mentori që është i fushës me hetimin e çështjes Partizani, që në ditën 1 fillon hetimi pasuror. Ka filluar. Po unë po të them. Jo, s'po kuptova. Paralelisht me dosjen. Jo. Atëherë është kështu. Vesi po një ekip të dytë. Kalojmë në tjetër gjë se është kështu. Është kështu dhe pikë kur thash, një sekondë. Unë nuk thash që nga për këto 3 muaj po vazhdon hetimi, po fillon hetimi. Unë po të them. Po pra po vazhdon. Ka ne jo. Ka një hetim pasuror në ndërkohë, ka pasur që në ditën 1 dhe nevoja e zgjatjes së hetimit, të pozgjatjes së hetimit është për këtë arsye. Për cilin pra?
Për shkak të hetimit pasuron. Ka 4 vjetra. Arsye ka sa të duash, pra ai thotë arsye që do ikë se ka qenë ish president. Tani, sa do ta bëjmë debatin Berisha sonte nëse do të kemi ndjesë të tjera do të rikthehemi te Partizani. Sa takon çështës së ndryshimit të ministrave, ideja Lencit se Rama po i jep Berishës një gjë që ka kërkuar, po që nuk di që po ja jep, sa ky nuk di që po e merr se këtë që po ja jep. Jo, vetëm ta dy po e kuptojnë çfarë japin dhe marrin. Ta vetëm qeveri teknikën nuk do të thotë ndrosh ministrat e tuaj dhe ti vësh drejtorat. Të tuaj. Qeveria teknike është një koncept, një qeverie që i pari që ikën është kryeministri dhe krijohet një kabinet me njerëz që nuk janë as të njëjës as tjetrës palë, të cilët garantojnë një proces zgjedhor dhe qëllimi kryesor është që makinat e ministrisë X, punojësit e ministrisë X, kompjuterët e ministrisë X të mos lënë punën e shtetit aty për cilën paguën, por të hypin makinave dhe të shkojnë atje ke bashkia ku bëhen zgjedhjet, e të shpërndajnë trakte, e të shkojnë derë më derë. Qeveria teknike është që ditën e zgjedhjeve tek fushata do shkojë vetëm partia dhe jo administrata shtetërore. Ky është qëllimi kryesor. Pra garantit paraelektorale dhe jo procesi. Që ai procesi i dorëzimit të tapive të mos bëhet gjatë fushatës elektorale, por gjatë gjithë kohës kush merr tapin e shtëpisë shkoj atje në punë si i administratës në prefekturë, në bashki, marrë letër të punës.